Mulla Idriz Gjilani, udhëheqësi shpirtëror, politik e ushtarak. Në historinë e re të gjysmës së parë të shekullit ton, shfaqet dhe figura e Mulla Idriz Gjilanit. Studiuesi Muhammed Piraku e portretizon si petar, advetar, konsenguent, oratore mjeshtër i penës, i zoti i punës, besnik i fjalës, predikues fetar dhe mualim mësues iluminist, ideolog dhe luftetar i liris, i vendosur në idealet e veta liridashse, si bjeshkët e Kosovës, të cilat i mbrojti me fjalë, me pushk, me gjak, burërisht, trimërisht, i pathyeshëm, me plagë në zemrë në trup, nuk u dorzua, u bë legend si bashomuji. Mulla Idriz Gjilani lindi në Velekin, ka tund në periferi të Gjilanit më 4 qershor 1901. Ndoqi studimet fillestare në Majtepin e Cernicës, të cilin e mbaroi në vitin 1911, kurse studimet e mesme i vazhdoi në medresen Atik në Gjilan. Më 1926 u diplomua pas një ndërprerje të shkollës. Në moshën 25 vjeçare u bë imam dhe fitoi titullin Mulla. Shërbeu në detyrën e imamit në Karadas e në Hogosht. Më 1941 u zgjodh në postin e bashvajizit në ulema me lizin e kuvendit fetar arsimor të vakufit të Shkupit. Në karierën e tij prej fetari, a ju nis nga disa parime kuranore dhe hadithore që përcaktonin vlerat e arsimit të kulturës dhe të edukatës. Pa shkollim, thotaj, nuk ka fe të mirë fillt. Talebet, nxënësit ton, nuk duhet të mësojnë më vetëm për leximin e Kuranit, por edhe për njohjen e mjeshtrisë së shkrimit. Nxënësit ton, duhet i nisim në rrugën për ta njohur Islamin dhe jo për ta prezantuar si diçka statike. Ka fe pa dhe, të ndihmojmë njëri tjetrin me fjalë, me penë, me pasuri, të duhemi si vlezër. Pa një advej të lirë, feja nuk mund të mbahet, nuk mund të ushtrohet. Lexoni te mualim të urtë, sa e mirë dhe sa e kuptueshme është feja islame, kur shpjegohet shqip në gjuhën e Zotit për shqiptarët. Gjatë kohës si hoxh dhe bashvajz, zhvilloj një veprimtari intensive në fushën e edukimit fetar me fryma dhe hapi me tepin e pidicit. Për mësimin e djemve dhe të vajzave, organizoj ilegalisht mësimin e shkrim legjimit me alfabetin e gjuhës Shqipe, futi mësimin Shqip në medresen Atik, usheu mirë kuftimin dhe bashkëpunimin vlazëror me bazë komtare në popullsin muslimane katolike të zonës e Karadakut. Ushe mësim dhe në tre me tepe, njëkosisht, shfrytëzoi sistemin monitor, përgatiti nxënësit më të mirë dhe me moshë më të madhe për ta zaventuar kur ai mungonte. Në prill të vitit 1937, në kushte ilegaliteti, themeloi në Arllat të Drenicës organizatën e rinisë përparimtare Drita të Kosovës. Aktivitetet e tij fetare nuk dalloheshin nga ato andetare e humane. Udo, kurdo e me këdo, ato ishin të pranishme. Mulla Idrizi ishte kundër shprënguljes së shqiptarve. Në funksion të kësaj bindjeje adetare e humane, ai programonte në xhami, në konake, në kuvende e deri në ceremonitë e vdekjes. Në formë kushtrimi ai thërriste: "Jemi përgjegjës për varret e prindve tan, para Zotit dhe para kombit. Nuk guxojmë të heqim dorë prej tyre, t'i lem të shkreta për t'i lavruar derat e naçalnikve slav. Jo vetëm në Turqi, por as në Shqipëri nuk bën të shkojmë. Zotin Kuran na ka bërë përgjegjës për vatanin dhe kombin." Ai personalisht u prindte aksioneve për ndërtimin e urave, rrugve, qesmeve, mejtepëve, xhamive, mirëmbajtjes e varezave, të cilat i shikonte si mjete dëshmuese të bashkimit të popullsisë shqiptare. Uniforma e ndimoi për të maskuar aktivitetin e tij patriotik. Mulla Idriz Gjilani ishte një rilindës në kuptimin e vërtet të fjalës në kushtet që kalonte Kosova. Në kohën kur Mulla Idriz Gjilani ushtronte detyrën e bashvajzit, numri i nxënësve të Atik medreses së Gjilanit arriti në 734, nga të cilët 326 ishin femra.
Po ashtu, i organizoj shkollat lëvizëse me mësues shëtitës. Vetëm në zonën e Gjilanit u hapën 39 shkollat të tila fetare, që zgjuan të brezi i ri, ndjenjat fetare dhe ndërgjegjen kombëtare. Nga prilli 1921, Mullaj Idris Gjilani ju kushtua plotësisht veprimtarisë politike. Si hoxh me forcën e Zotit, si mësues me forcën e fjalës, si luftëtar me forcën e armës, si komandant me besnikrinë e ushtarit, ai luftoi për unitetin territorial të trevave shqiptare, luftoi kundër gjenocidit serbe-bullgar, kundër komunizmit. Në qershor të vitit 1924, drejtoi betejën e Kikës, ku shqiptarët udhëhequr prej tij dolën fitimtar kundër ushtrisë sovjetkomuniste. Veprimtaria e mulla Idris Gjilanit është heroike, e tillë është edhe periudha 1944-1949 dhe kallja e tij në zjarr me datën 25-26 nëntor 1949 për të mbetur shembull të pasardhësit si dhe luftëtar, qëndruar dhe vdekur si shqiptarë.